Sot përgatisim disa pite të thjeshta me pak përbërës dhe shumë të shijshme. Mund t'i konsumoni thjesht kështu siç janë, ose mund të përdorni për të përgatitur sufllaqe ose t'i mbushni me çfarë të dëshironi. Fillojmë me përgatitjen. Për këtë recetë do të na duhet 1 gotë e gjysmë ujë ngrohtë, 5 gram maja, pak sheqer për të aktivizuar majan, i përzije mirë të gjithë përbërësit bashkë dhe më pas shtojmë mielin. Mielin do ta shtojmë gradualisht duke e përzier. Hedhim kripën. Shtojmë pjesën e mbetur të miellit dhe vazhdojmë ta përziejmë. E punoj mirë me duar brumin derisa brumi të mos na ngjisë nëpër duar. Është shumë e rëndësishme që brumi të punohet mirë, sepse sa më mirë të punohet brumi, aq më mirë del dhe rezultati. E lejmë të pushoj për rreth 1 orë derisa masa të dyfishohet. Pasi brumi ka ardhur, e vendosim në tavolinën e punës. Brumin do ta ndajmë në pjesë të barabarta, gjithsej në 10 pjesë. Do të përgatisim 10 kuleç. Kuleçet pasi kemi përfunduar, do t'i mbushim me djath. Unë kam përdorur djath guda, por mund të përdorni djath kaçkavall, mund të përdorni djath të bardhë, mund të përdorni çfarë të dëshironi. Në këtë mënyrë do të vijoj me të gjithë kuleçet. Pasi kemi përfunduar të gjithë kuleçet, do t'i hapim në petë të rrumbullakta, i hedhim pak miell që mos na ngjisë brumi. Kuleçet nuk i kam lënë të pushojnë, sapo i kam mbushur, i kam hapur petët. Në këtë mënyrë do të vazhdoj me të gjithë kuleçet e mbetura. Pasi kemi përfunduar të gjithë petët, vazhdojmë t'i pjekim në tigan. Është e rëndësishme të kemi një tigan që nuk ngjit, pasi tigani nuk duhet lyer me asgjë. Duhet të jetë pak i nxehtë përpara se ta vendosim petën. Kur i pjekim pitet, i lyejmë me pak gjalp. Në këtë mënyrë do të veprojmë me të gjithë pitet.
Tashmë pitet janë gati, një recetë e thjeshtë e tepër e shijshme, mund t'i përdorni për të përgatitur sufllaqe, t'i mbushni me çfarë të dëshironi, por edhe t'i konsumoni kështu siç janë tepër të shijshme. Nëse video ka pëlqyer, mos harroni të bëni like, koment dhe të ndanët me miqtë tuaj. Faleminderit!